Përshëndetje, unë jam Klita dhe sot do vazhdojmë me leksionet e testimit të forcës muskulare. Dhe sot do bëjmë testimin e forcës muskulare të muskujve të gjurit. Në të vërtet, me gjurin kemi vetëm dy lëvizje që testojmë, që është fleksioni dhe ekstensioni i gjurit. Uh, fleksioni kryet nga muskujt hamstring, kurse ekstensioni kryet nga quadricepsi. Muskujt origjinën kapi i nervimin e tyre e keni te leksioni që mund të downloadoni te websajti on Falas. Ëh, uh, tani, shkojmë te fleksioni i gjurit. Fleksioni i gjurit. Fleksioni i gjurit testohet uh, grada e 3, grada e 4, grada e 5 janë në pozicionin e njët. Pacienti është në pozicionin barkas, uh, këmba është në ekstension maksimal në fill, në pozicionin fillestar, do të thënë ekstension maksimal dhe kryen fleksion të gjurit dhe këtu e shikoni nëse pacienti mund të kryen fleksion të gjurit ose jo. Uh, ju duhet të fiksoni si fizioterapist pelvisin e pacientit. Pse? sepse shumë shpesh gjatë kohës që pacienti mundohet të kryej fleksion të gjurit, mund të ndodhi që të të kryet si lëvizje kompensuese anteversioni pelvisit por arsye sepse hamstringët mbase nuk janë aq të fortë për të kryer lëvizjen, ose pacienti gjatkohë që kryen fleksion të gjurit mund të kryejë ekstension të koksit femoralit pa dashje. Kështu që ju lutem fiksoni pelvisin dhe shikoni realisht nëse pacienti mund të kryejë fleksion të gjurit ose jo. Nëse mund ta kryejë gradën e 3-të, atëherë shkoni dhe testoni gradën e 4 dhe gradën e 5-të duke vendosur rezistencë te 1/3-a e poshtme e kërcirit, për gradën e 4 rezistencë minimale, për gradën e 5 rezistencë maksimale. Nëse nuk e kryen dot gradën e 3 atëherë do testoni gradën e 2 Pacienti është i shtrirë anash te këmba që ju testoni. E mirë, ju si fizioterapist duhet të ndodheni para pacientit dhe të fiksoni me këmbën tuaj gjurmën e pacientit që gjatkohës që kryen fleksion të gjurit mos të kryen fleksion të koksofemoralit. E video praktike do ta kuptoni akoma më mirë. Mbani këmbën që nuk testoni dhe pelvisin që mos të ndodhin rotacione dhe pacienti duke pasur këmbën e ekstension të gjurit, tërheq kërcirin të krevatit dhe kryen fleksion të gjurit. Nëse mund ta kryej këtë gjë, atëherë është grada e dytë. Nëse nuk e kryen dot as edhe këtë gjë, atëherë pas në pozicionin uh, sup, uh, pron, do në pozicionin barkas, në semifleksion keni gjurin, kjo është më shumë që të lehtësoni lëvizjen le ose punën e pacientit. Pacienti mundohet të kryejë fleksion të gjurit dhe ju vend jeni nëse të hamstrini të ka fuqi ose ka forcë muskulare për ta kryer këtë gjë ose jo. Nëse nuk keni fare të kurje muskulare, atëherë është grada 0. Për shkak këtë gjë, këtë problem mund ta keni nëse keni dëmtim të nervit sciatik, nëse keni ishiatikus ndryshe. Nëse keni dëmtim të nervit sciaticus, atëherë do keni uh, ulje të forcës muskulare të muskujve hamstring, të cilët i nervohen nga nervi sciatik. Kështu që do shikoni në këtë lloj forme çfarë grade është forca muskulare e hamstringëve. Në këtë formë dhe në ekstension në kokës femoral që kemi bërë leksion më përpara. Ekstension i gjurit. Ekstension i gjurit testohet nga 90 gradë fleksion. Pacient duhet të ketë 90 gradë fleksion të gjurit dhe më pas të shkojë në 0 gradë ekstensioni i famërirë, sepse e dim që ekstensioni është er 0 gradë. Kështu që pozicionin e otrak që filloni e, testimin, grada e tretë nëse e shikoni, pacienti është i shtri në pozicionin supin, dhe kërciri pacientit është i jash krevatit. Ju fiksoni foson popliteale, ose vendosë një dorën tuaj të, të fosa popliteale, Nuk duhet ta vendosni sipër dhe ta fiksoni gjurin nga sipër, sepse pengon atëherë aktivizimin e kuadricepsit, që është muskul që kryen ekstension të gjurit. Kështu që vendosni dhe fiksoni gjurin nga zona popliteale dhe pacienti nga fleksioni maksimal kryen ekstension. Nëse mund ta kryejnë gradën e 3, atëherë do vendosni rezistencë fizioterapist për gradën e 4 gradën e 5, tek 1/3 e, e poshme e kërcirit ose afër kaviles së pacientit dhe pacienti kryen ekstensionin e gjurit. Nëse pacienti nuk është një afta gradën e tretë, atëherë do testoni gradën e dytë. Gradën e dytë pothuajse testohet në dhe një të njëjtën mënyrë si fleksioni i gjurit, por juve nëse shikoni këtë fotoja, ajo si fizioterapeut nuk jeni para pacientit, por jeni mbrapa pacientit. Dhe kjo që mos të pengoni dhe lëvizjen e gjurit. Ë, mbani këmbën e pacientit që nuk testoni, dhe pacientit shtrin nga ana e këmbës që testohet, që të tërhiqet këmba te të krevati. Kofsha e pacientit, artikulacioni koksofemoral është në pozicionin neutral. Kurse gjuri fillon nga fleksion, kështu që do keni fleksion të pacientit do ket fleksion të gjurit 90 grad, dhe duke tërhequr këmbën dhe kërcin te krevati bën ekstension. Nëse mund ta bëj atë lëvizje atë është gradë dytë. Nëse nuk e bën dot atë lëvizje, atëri testoni nëse keni forcë muskulare të kurrit të kuadricepsit. Ëm, uh, pacienti është në pozicionin supin, gjuri në semifleksion, pacienti mundoj të kryej ekstension të gjurit dhe juve shikoni nëse realisht ka të kurje muskulare të kuadricepsis ose jo. Nëse jo, atër është grada 0. Nëse shikoni palponi godja afer patelës, për arsurë sepse të gjithë katër muskujt e kuadricepsit lidhen tek ligamenti patelar, shu që në këtë zonë juve realisht mund të, të vlerësoni nëse të katër muskujt janë kanë të kurje muskulare ose jo. Uh, dhe me këtë uh, prezentim, me këtë uh, slajt e mbarem prezentimin, uh, shkonit e website i në lodon falas leksioni me të gjitha detajet të muskës dhe më të pozicionit për gjdo uh, testim edhe grad, dhe shkonit e shikoni dhe uh, pjesën praktike të, të leksionit. Shqy falem shumë për vëmëndjenë.